Shikues në rori, për shëndes do njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Politikani Nenad Çanak është rrëfyer për gazetën Serbe Danas për detajet e takimit me kryeministrin e Republikës së Kosovës Albin Kurti, ku ndër të tjerë sulli informacion se Beogradi zyrtar po planifikon zhvendosjen e serbëve të Kosovës për në Sandžak, sidomos atyre nga Veriu, ku siç po thuhet po ndërtohen shtëpi dhe banesa për ta. I pyetur nëse i ka diskutuar informacionet që ka me zyrtar nga Serbia, Çanak deklaroi se askush në Beograd nuk do të flasë për këtë mene. Kryeministri Kurti na ofroi të dhëna policore, ku ka shumë pak dhun ndaj serbëve në baza etnike se sa dhun ndaj banorëve të tjerë të Kosovës. Pra do të ishte shumë e rëndësishme kur flitet për terror ndaj serbëve në Kosovë, të flitet për informacione të verifikuara me emër dhe mbiemër. Të dihet saktësisht se për çfarë bëhet fjalë. Unë do t'jap mediave informacione për krimet e gjakut, kush janë autorët dhe kush janë viktimat në Kosovë, në mënyrë që ta dinë saktësisht se çfarë ka ndodhur në vitet e fundit. Armiku më i madh i paqes në këto zona janë gjysmë të vërtetat, që ndërthuren për të krijuar panik, tregoi politikani serb. Kryeministri Kurti tani është një impozit ku duhet të veprojmë me përgjegjësi të plotë sipas këtyre informacioneve që e kemi paraqitur, sepse edhe ata janë shtetas të nacionalitetit serb shtetar të Kosovës si gjithë të tjerët. Dhe ai ka detyrim të kujdeset për sigurinë e tyre dhe funksionimin normal të jetës së tyre, ka potencuar Çanak.